a e dini se Max Optika është edhe në Pogradec? Po po, ashtu është, tek ne mund të gjeni syze të markave më të mirë njohura, xhamat e teknologjisë së fundit Hoya Blue Control, me mbrojtje maksimale ndaj pajisjeve digitale me 3 vjet garanci. Prisni, se nuk mbaron me kaq, tek ne mund të bëni vizita okulistike me specialist të huaj, çdo të njëjtë nga ora 10 deri në orën 17 pasdite. Na gjeni në rrugën Reshit Çollaku përballë Hotel Enkelanës ose na kontaktoni në numrat e telefonit 069 40 45 453 ose në numrin fiks 0832 25 070. Max Optika, shumë modele, shumë zgjedhje.